Një ëndër e përkthyesit Zev Zorba për të sjellë në gjuhën shqipe poezitë montale Quasimodo dhe Ungareti është realizuar 26 vite pas ndarjes nga jeta e tij. Libri me poezitë zgjedhore të Montales, Quasimodos dhe Ungaretit u promovua në hollin e teatrit Migjeni. Mbërriti tek ne në formën e një libri të shtypur, një prej punëve të vyera të artistit Zorba, I cili I zënë në pasionin eternal për dije dhe arte, ka përcjellë në gjuhën shqipe poezinë e hermetikëve italian në një formë poetike të veçantë dhe mbreslënëse, të brisht dhe të ndjeshme, multivalente dhe të bukur në vetvete. Një vepër që, ashtu si çdo vepër dhe punë e tij, rilind nga hiri vet. Zev Zorba nuk është vetëm një përkthyes, por edhe një autor poezish I cilësuar si poeti hermetik, për shkak se poezitë e tij u bën më shumë të njohura pas vdekjes, për shkak të vuajtjeve në burgjet e komunizmit. Një poet që ka ndjesi shumë të holla dhe një lirizëm shumë të rafinuar. Po të shikojmë Allegro Furioso, është një poezi e vogël, befasuese. Ai nuk është poezi, është muzikë. Është autoriale, nuk është përkthim. Dhe vazhdon tradita e Shkodrës, pra tradita e mirë që kanë pasë deri të koliqe, shllaku etj. Kjo është një përkthyes dinjitos që mund të rri për krah gjenive të përkthimit. Dhe pastaj me diskutu për aspektet e tjera artistike të këtij autori. Vajza e Zef Zorbës, Leila Zorba, tërgon ëndrën e babait të saj, se si erdhi nga Italia me një makinë shkrimi për debutuar poezitë dhe përkthimet e shumta të tij. Në vitin 92, kur po ktheje nga Italia mas një vizite tek disa miq të italian, më tha lejta ste veshi. Baba nuk ka si asgjë tjetër përveç kësaj. Dhe në dorë mbante një valixhe ku mbrenda ishte një makinë shkrimi. Një anë rritja për ta pas para shumë vitesh. Makina e shkrimit ju donte për t'i kthyt të gjitha dorëshkrimet e tia, t'i bante të shtypuna. Dhe ju vu punës me një herë, donte t'i bante të gjitha, në fakt, bash atëherë, kur kohë kishte me të pak, e kishte ende gjitha jetë për t'jetuar. Edhe kështu një ditë të ftoftë janari, iku shpejt. Duke lanë mas vetës, boshllëkun e madh dhe të pa zëvendësueshëm, dhe njëkohësisht, sirtarët e tij të mushën plot. Iku pa në thanë asë një fjallë se që të të bashim me këto punime. I ku pa në lanë asë një amanet. Diku në njënën për poezive të tia, aty ku fliste për drita që e kishën shushnu gjatë gjithë jetës, e maronte me katër fjallë. Dhe drita s'ka marim. Ky ishte mesazhi. Sot është një prej ditëve të tia të mbushuna me dritë bardhë. Pas aktivitetit në hol, në katin e dytë të teatrit Migjeni, pati edhe një ekspozit për veprimtarinë e përkthyesit dhe poetit Zev Zorba.